Ka marrë një informacion që në bot, njësi administrativa në Somalit, sa i përket sipërfaqes nuk kemi të rreqe të ujrave, sepse tillë është natyra, ju e dini, jemi në një sipërfaqe nën nivel, por është pozitive që kemi një ulje të lehtë të nivelit, disa centimetra, dhe era që po fryn po e përshpejton çuarjen e ujrave drejt detit. Kemi gjithashtu një pozitivitet tjetër për sa i përket rreshjeve, siç e shikoni, nuk ka rreshje në gjithë vendit. Kjo ka bërë për shembull që në situata në Lezhë, siç e komunikuam dhe pak më parë, tjetë shumë e përmirësuar, por këtu do të shkoj disi më nga dalë dhe të përmirësimit. E rëndësishme është që të mos kemi përmbytje në Shkodrën, fushën e Bushatit, dhe gjasat janë që nuk që do të arrim të evitojmë, për shkak se pavarësisht se rreshtet do të shtohen sot pas dite, nesër dhe sidomos pas nesër në datën 11, por bëhet një menaxhim shumë i mirë i kaskadës. Sot kam komunikuar edhe me drejtorin e Keshit dhe niveli dje edhe me ministren e infrastrukturës dhe të energjisë. Kem patur një komunikim intensiv, ta na takon ne, sa i takon njeriut. Jemi të gjithë në gatishmëri, siç e shikoni. Drejtori ka qenë i emergjencave civile i Agjencisë Kombëtare Mbrojtje Civile ka qenë gjatë gjithë ditës dje, sot e do të jetë gjithë ditën në vazhdim. Ne gjithashtu do të jemi prezent edhe për të inkurajuar shtabet e ngritura pranë pushtetit vendor, bashkive, institucionit prefektit, që dua ta përgëzoj, ka bërë një punë shumë të mirë koordinative. Janë 10 trupa të forcave të armatosura të komandës mbështetëse prezente aktualisht dhe qindra të tjere janë në gatishmërinë dispozicion. Kemi dhe mjete, si që shikoni këtu është i domosdoshëm mjeti për komunikimin me fshatin, i cili e ka të ndërprer rrugën për shkak të përmbytjes, kështu ndodh gjithmonë, po thua se çdo vit, por ne kemi siguruar aksesin e banorëve të fshatit përmes mjeteve tona të forcave të armatosura. Prurjet momentalisht janë 3000 metra kub në sekondë në gjithë kaskadën. Do të thonë nga Fierza në Koma dhe poshtë, është niveli shumë i lartë. Ditët e mëparshme kanë qenë 4200 metra kub në sekondë. Për kuriozitetin tuaj është një nga nivelet më të larta historike të prurjeve në një kohë kaq të shkurtër. Jemi përgatit gjatë gjithë kohës edhe gjatë dhjetorit edhe këtë javë që të kemi pas në mundësi të menaxhojmë këtë situatë që ka ardhë. Besoj e kemi në kontrol situatën. Kështë lajmë i mirë kontrol i plot i situatës përsa i përket shkarkimeve nga kaskada. Dhe aje që është më rëndësishme është pjesa e Vaudes, që është impact direkt në zonë. Shkarkimet nga Vaudes janë kretë minimale, janë shkarkimet e punës normale të turbinave, të prodhimit, po bëjmë një prodhim maksimal edhe në Vaudes dhe në Koman, ndërsa në Fierz nuk po prodhojmë, po mbajmë kuotat për të mbushur rezervat për mëtej. Shkarkimet që janë nga portat e Zadejes është një shkarkim krejtësisht regulator, do thoja, janë rreth 500 metra kub në sekond, që nuk ka asë një loj impakti mbi përmbytjet dhe nuk ka pas kur. Pra ta që din, është një minimum shkarkimi pas impakt, nuk ka asë një impakt asë në botë, në asë një pjesë tjetë. Ta po vi nga Oboti për të shikuar nivelin e ujrave, nga nata e mramshme, kishim një rënje prej 2 cm të nivelit të ujit, si përfaqja e tokave të përmytura, fatkesisht ashtu, por kjo si pasoj e ujrave, rreshjeve të ujrave të mramshme dhe sidomos e nërhyrje së gjadrit në Lumindrin. Situata në liqenin e Shkodrës kishte rënje dhe këto erërat po shpresojmë që të nikojnë pozitivisht. Kështu që me banorët atje janë marrë të gjitha masat, është dhe në dispozicion që nga dita djesh me kamioni që lëviz, por sa u instalu edhe një mjet lëndrus për të ardhën në ndim në çdo situatë emergjence.